Marceline Okobos ishte dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e ka cilësuar javë intensive. Këtë madje ai e quan luftë për pozicionimin e Serbisë në kuptimin ekonomik dhe politik sa i përket sipas çështjes së Kosovës, duke përmendur se për të pati biseda të vështira. Sipas tij është në dorën e serbëve që të vazhdojnë të veprojnë me përgjegjësi, të ruajnë paqen, jetën dhe mbijetesën e popullatës serbe në Kosovë, duke ruajtur shtetësinë juridike dhe politike të Republikës së Serbisë.